një tjetër proteste para emëruar nga opozita, duke sikur nuk e gjdor. Zoti Berisha, nga kjo qasje, protesta, por në të vërtet si e shikoni, janë protesta e që e ngrën moralin e demokratve, e ngrën frymën opozitare, apo për çfarë bëhen? Është nocion i vjetër. Ska lidhje me politikën moderne. Politika moderne, zotri, nuk është protest e një partije të madhe. Është program. Që më duhet protest kundër partijës që është në pushtet? Asgjë. Njerëzit duan të dinë këtë që e kanë marrë sot kaq lek, sa do ta marrin nesër kur të vish ti. Kjo është partija e madhe. Njerëzit duhet dinë kjo që kanë ndodhur kështu. Që ekonomike që vjen për këtë arsye, për këtë arsye, si do kaloj në kjo parti? Që më duhen mua ato nonsense, janë jashtë politikë, zotri, është politikë rustikale, nuk është politikë e qytetëve të mëdha. Pastaj dëgjoj këtu e partitë e vogla, jo, s'kan vlerë fare, që shtove partitë e vogla. Sa parti ka në Amerikë, zotri, kemi të gjuar në një? Apo nuk e dini? Dy. Partia e malë dhe partia e djallë. Republikanët me demokratët. Po në Anglisë sa ka? Dy. Laboristët me konservatorët. Ju lutem. Ne duhet të shikojmë si jetëson perëndimi, apo duhet që cili këtu të krijojë një parti? Të shikojmë partitë e mëdha kanë mundësi ta bëjnë reformën brenda vetes për të na dhënë një program? S'kemi program. Ja t'ju pyesun, cili është programi i ekonomik, ose politiko shoqëror, ose i demokracisë, ose për zhvillimin konstitucional të një shtetit demokratik, ose për të drejtat e njerëzit? Keni dëgjuar në një gjë nga kryeministri aktual? Ja. Po nga ky i vjetë që del dritare, keni dëgjuar në një gjë? Ja. Që do? Përse? Po pse përfitojnë ta se opinioni publik shqiptar nuk ka eksperiencën në durë për të zgjodhër politikën? Por do të kemi parasysh gjithmonë që dy janë partitë. Në qofë se të parti bie në krizë dhe kanë elektoratin, dhe nuk kanë leadershipe që të na krijojnë zhvillimin kombëtar ngelet në regres. Kjo është e vërtetë, s'ka tjetër.